përse Liberation Aksioni Opozitar ka nisur në parlament dhe është betejë e pikë e opozitës. Strategjia sipas tij ka dhënë frytet e saj, pasi nuk ka më parlament dhe nuk ka më as komisione parlamentare. Nga Durrësi Berisha tha se komisionet hetimore që kërkon opozita nuk lejohen të ngrihen sepse nuk do kryeministri Edi Rama. Kemi filluar protestën sepse ne jashtë çdo lloj imagjinate, ky hor i shtetit nuk na lejon të paraqesim ligje. Nuk na lejon krijimin e komisioneve që pushtetuta e ka me ligj. Çfarë thoni ju demokrat? Të ulim kokën e jo për kur. O do jetojmë atë, s'ka pasi parlament. Opozita tha ish kryeministri është gati për sakrificën më të madhe për të vendosur drejtsinë dhe zbatimin e kushtetutës. Parlamenti do t'i kthehet qytetarëve vetëm kur kushtetuta zbatohet aty. Deputetët e parlamentit janë vendosur për sakrificë sublime. Sali Berisha tha se nuk do të lejohet ndërtimi portit të ri të Durrësit, pasi përfituesit e vetëm sipas tij janë klanet e drogës. Asnjë qytetar i Durrësit nuk merr një metër të vetme në 12.000 apartamente ndërtim. Kush i merr? I merr Alalabari? Jo. Jo. Ai është zotuar për 70 milion. Kush i merr? I marrin klanet e drogës. I merr Sinaloa e Meksikë se lidhur direkt me Diramën. I marrin klanet e tjera drogës të cilët kanë për kryqet Dubajin. Me Raman Josifi me Olsi Ramen. Rrugë tjetër përveç protestave për rrëzimin e Edi Ramës nuk ka, tha Berisha. Këtyre që da sillen kështu, më keq se çdo pushtues, do u tregojmë vendin si Skënderbeu pushtuesve tanë. Do ngrihemi ne. Sali Berisha kujtoi se nuk pranoi pazarin mes Lulzim Bashës dhe Edi Ramës për bashkëqeverisje pas zgjedhjeve të 25 prillit 2021. Ai tha se nëse do të pranonte atë pazar, nuk do të ishte non grata dhe as dhëndri nuk do ta kishte në burg.